lionin. Shiko dhëmbët e lionit, shiko sa bukuri. Shkëlqej nga paradezia, po si kurin gjit. Dhëmbët e pastit, e shumë të bardh, janë të vogljushit në klasën e parë. Ky voglush i vogël, fare nuk përton. Dhëmbët i tij të vegjël, me rregull i pastron. Sa po mbarën bukën, me fushën në dormer, me paste me ujë, dhëmbët lanë me një. Sa bukur lioni, sa mirë e mësuar, dhëmbët e të shkëlqej, sigur të praruar.